Forumi për zgjedhjet e lira i organizuar nga grupimi i qendrës së djathtë është ndalur në qytetin e Lezhës. Alatët e Partisë Demokratike, Shehi, Ndoka, Mediu, Dule dhe Duka kanë zhvilluar një bashkëbisedim mbi situatën në vend me strukturat dhe simpatizantët e partive që drejtojnë. Krerët e partive opozitare me qendrimin unifikuar për zgjedhjet e lira dhe të ndershme kanë renditur disa arsye pse kërkojnë largimin e Edi Ramës. Nuk ka nevojë me pa se ka vjedhë këtë në zjetë e kaluar vëjo. Këtë po vjedhë sot, për sot. Këtë po i të sakohë në shtarëve, po i registrojë dhe vetë njështë do regullit, po i voton e dhëtë këshu, bëdhë që këshu durë. Jo vetëm që të televizit, po të largohet me turp e dirama sa më shpejt. Por kjo është imësim për shdo bërë dhigan. Është imësim edhe për në zinë bashën nesër kërë ministrë, që ato, qëfar i prëmton, është i detyruar që t'i mbajnë dhe t'ket përgjësi nesër për realizimin e tyre. Ne nuk duhet lejon zgjedhje të manipuluara, nuk mund lejon që ne na shumëzojmë me zero Edi Rama dhe gjithë anti-kriminal në zgjedhje të vjetë qëshore. Ne duhet në çdo qendër votimi, në çdo zonë elektorale, të jemi të gjithë bashkuar për të mos lejuar zgjedhje farsi të shkatronin pluralizmin shqiptar. Ne në qofë se nuk i dalim për zot verës, po sot, mbas 2 vjetët, jemi borat matë mjenë në botë, nuk kemi që bëjmë. Është një shumicë popullore. Dhe kjo shumicë popullore, sa më fort ta demonstrojë fuqinë e vetë, aq më të afër do ta sjellë ditën e fitores, që nuk është fitore se do riti një parti në pushtet dhe do vi një parti apo një grupim partisht të tjera. Por ajo që duhet të fitojë është vota e lirë. Në këtë takim ishte i pranishëm dhe kryebashkiaku Demokrati Lezhës Frant Frukaj, i cili garantoi mbështetjen e tij maksimale për aksionin opozitar.